Për shëndet jemi shtë dashur të gazetës online full trade, mirë se po takojme edhe në podcastin e radhës. Sot të unisë pak prej mësafirit që e kemë tëftum, unë edhe Albini kem vendosë me trajtu temen e rolit të rinis në shëshni. Albina po e prezenton mësafirin mësi që e ke shoshe dhe bësë që e prezenton ma bukur se unë. Fanim dhe i kjo është të antiriko Mali, që është prej Skenderajt, është një shoshe, jam ka ndashtat 70 dhe që e dhe Preqja një antikon është pjesë e shosni civil në Skenderaj, konkretisht pjesë e rinis edhe gjitha aktivitet që ka ndodhë në Skenderaj, nësë s'ka kalu në për durë të ajo, ajo ka qenë pjesë e këtyre aktivitetet, në ta ma shumë për punën e saj, për të e saj, kështë vëllë në për vejti, për arsimimin dhe për gjanët e tjera. Tigonë? Ta gjyti topin pak si shpejt, Antigona. Ma përshëndetje për krejt, uh, që më prezentoj edhe Albine, një mamë jam nga Skënderaj. Uh, shkollën fillore dhe të mesme e kam Skënderaj. Uh, pastaj studimet kam vazhduar në Prishtinë, Universitetin e Prishtinës, uh, në Fakultetin Ekonomik, Banka e dhe Kontabilitet. Uh, aktualisht jam me master në të njëjtin drejtë. Uh, Për momentin punoj në bankën TEP. Dhe me thënë, kjo është shka më i me prezentu ka ona e punës edhe e shkollimit. Te të, të aktiviteti, veç foli albine, edhe puna se cilit fol vetë. Kreç ka më i me thënë të pjesë a është që kam qenë jam edhe du t'jem vazhdimisht aktiviste besnike e rinisë, sidon o shqytetit ta. Uh, Albin, Antigona e prezantoi veten edhe kjo e fundit ke besoj është ajo që shkruan me çdo gjë edhe për ndoshta është biografia më e mirë e Antigonës paraqitet më ana kësaj fjalës të fundit. Uh, Albin kisha tash tash me i marr pak mendimet të tua rreth temës që na kena caktuar me fol. E mandej uh, besoj që edhe Antigona ka është uh, përvoja të sojat bukëra që ka ka benda me neve. Në ashtë do më thonë kema shumë këtë pjesën teorike dhe për këtë në gjonë lafë që a kemi le zdo, antikone në kena pjesë praktike. Nuk po hamë që nga nuk kena qenë pjesë shumë aktivitetet të rinis, po antikone ka qenë edhe vazhdojnë me qenë pjesë aktivitetet të vrinore. Shpesher kur të përmendim këtë tem, slogani parë që dhe gjojim është të rinia, është Na shtana mm. duhet mirë avi kësaj. Thani po rini është e tashmja jon. Sa ta në në të ardhmë ata kanë më bëu plesë, nuk kanë më kanë gjithmonë tri. Rini është ty sa çdo procesi në në shoqëni. E vrim nga historia, nga shembujt e ndryshëm të historisë që rini kanë shënuar ata që kanë shty proceset të mëdha historike, qoftë në nivel botnor edhe qoftë në nivelin nacional. Rinia kanë diku do të thonë se him të ato revolucionet të mëdha që quhen të revolucioni kognitiv apo revolucioni agrokulturor deri sa nuk kemi dhëna çfarë ka ndodhur atë nuk mundu me thonë që rinia ka qenë shtysë ty në por po flasim për revolucione të më shumë shoqërore se sa revolucionet evolutive në revolucionet shoqënore gjithmonë rinia ka qenë shtyse kryesore e një zhvillimi shoqënor parë, do më thonë kërë këthejmë të revolucionët shosnore, në alëm të revolucionit francesë, kur i një kanë qenë shtyse për me ndryshu, zdo gjanë dhe falë ati revolucionët dhe fri me strinis, ka bashkë në asët me, me jetu në demokracia dhe në, në, në liri pjesa për ndimore botës. Pas kemi edhe revolucionit të cilët ka ndodhë në vitin 1970-1990 në Amerikë, kur rinia kanë qenë e shtysa kryesore për me me ndal diskriminimin racor që ka ndodhur në shtetet e bashkuara të Amerikës, por edhe që ajo ky revolucion në Amerikë ka bërë që racizmi më bë di çka ndalumë në gjithë botën, pastaj i kemi edhe gjëra që kanë ndodhur në në Afrikën e Jugut ku shumë shekuj dominimi i të bardhë mbi mbi zezakët, mbi të zinit, ka bo që më thyaj mërë dhe me fitu drejta të gjithë njerëzit. Në më thonë, kjo është në nivelin botnor, po nëse këthejmë në nivelin komtare, shohim që rinia ka qenë ajo që ka bo shlisat të më dha historike. Po flasëm për vitin 1981, demonstratat e, e studentëve në Universitetin e Prishtinës e kanë shëmë një një shtet fantazm, një shtet artificial, shtetin e Jugoslavisë për aty ka filluar mushoni shtet diktatorial mbi shqiptarët e Kosovës, apo edhe kulmi i çdo gjaje është ë inkuadrimi i rinis në ushtrinë shtetëtare të Kosovës, në ushtrinë më të lavdëshme që një histori e Evropës edhe inkuadrimi i rinis ka bërë që na me kalu prej arsyes dritë në dritën e lirisë. Antikon sloganin veçëmorëve që do e shmendru. Erinia, si ardhmi, rinia, si në ardhëmja, po e tashmja. Rinia, në e tashmja. Qëka me të i rreth këty që ka tha Albini, besoj që pajtosh, mirë po dhe pak kësha tash më të, erin, të rinia jo aktual, në aktuale, ajo qëka kalë në përdur të tua, qështë është gjendja erinistash? e rinis tash? Jo në kohë e rejë kërkojnë edhe njerës tri. Edhe... Jo, që ti ashtë shumë e vjetër, se bjezë e edhe dhe vetë, po... E, jo, faktikisht koha e re që ato që e thash kërkojnë edhe njerës tri të e pa po, ose të e marë si analizë dhe të kalumen edhe tashmen, na mënu me pa po që roli rinis u kanë pozitiv, ndryshime pozitive, shumë të mdoa edhe me rritme shumë të shpejta që ka ndodhë vend. Uh, Tash u fokusu për shembul të rinia ku unë uh, punoj me ta, uh, vazhdimisht na jem shumë aktiv, ka shumë tri dhe treja që kanë shumë energji, potencial, vullnet, janë shumë të përgaditon, edhe na e shumë që atu edhe tashmen edhe tardmen. Në më thonë që kjo është krejt që ka unë kërkaj prej rinisë dhe prej vetë vetës që mos më unalë. Për dere sa so kemi mundësi, uh, normalisht që na duhet një mbështetje edhe prej institucioneve, po që ka është primare dhe kryesore është vullnetje dhe dëshira jonë për me punu edhe për me pa një tardë me vendin tonë. Të më thonë uh, ti në grupën tonë që ka ojo dhe heqë, ose në piesën tonë e se bësoj që e kini numër të shqumë, të rinis në cilët, dhe më thonë, të mirësh, uh, shë potencial që ata kanë dhe mujnë me mbri dhe mujnë me, me që vendin për para. Po, shumë e vërtet, të u bazu gjithmonë prej shumë kotë matë, ma të hershme, po flasë për vitet ma herët kërna uh, kemi bësh shumë aktivitetet me vlerë, përveç atyre edukative që janë shumë të rëndësishme dhe të rinia, si përse të cilin prej neve, si u kemi ofru mundësie dhe rinis kuj do të shovë prej qytetit, prej qyteteve tjera të Kosovës, uh, dhe me thonë ka pas edhe aktivitete humanitare, që është gjë mm. që ishtë qanë se cilin qytetarë të Kosovës e pikrish në këtë ras që ta shum, në ashta e njofë pak më shumë rëthinë në Skanderajt, uh, kështu që ka shumë potencial të se cili që është, është shumë i veçant në njërën e vetë që është organizan aktivitetet ndryshme, edhe që qanë për para shumë punë të rëndësishme, që jo gjithkosht në ashtak ish mujt me i bo. Albina, pajto shme antigonën? Pajto në shumë e topë, po, po do me cek di shkat e antigonën. Unë mm. ma herë të thash që rinia ka bërë evolucionit, ka ndodhë që antigonën a shkohu i studime nuk i ka ndërprej aktivitetin të skenderaj, po i ka pauzu në një farformë, nuk ka qenë aktive, po me ardhen Antigone, së është të ndonë një revolucion një rinjë në rinjë në Skenderajt, se kanë qenë një, kohë ko 4-5 vjetë që rinjë në Skenderajt fatë këtësisht, gjë shumë ka pauzua dhe ka, ka nëjë në heshti, silent. Që të të lefdoj pak me të njafë shumë, dhe me këtë që, që shum, të, shum, të mungi, po <laughs> shumë të është një mungesa, po hajtë. Shumë me po, po do të ka pak. <laughs> e ka për më të motivu, se... Mazë i pjesë e E ka për me të motivuar. Po, më më kërë kritikusin më të madhë, e dhe në të vëgona. Që është kam edhe ty për letërstit, mm -hmm. një të për edhe ty si mua? Shumë e vërtet, në të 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 me pas të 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 Jo, është një ditë, po për më përmend. Shpreh për Antigon Shli se je, je para publikut nuk u gjon me me të kritikuar. <laughs> Fakti që para publikut deri tash e ka marrën hesht dhe ka vepruar ashtu si në, në tok tash veç dol publikisht. Çe hmm. çndron pra pa, pa <laughs> e, Albin, so, so me. Ë Albin sa so, sa so pajtohesh ti me këtë që ka thënë Antigona që ose so ashe, so, er, rini, sa so është sa potencialin e rinisë, a kem rininë sot? Mm tash kovët fundit. A kemë fundi... arrinis, niv, niv, për po so me gjona të më dhaja, në shta dhe me që venim për para, se rini rinis, fizikis Rini si në vëjtë e gjithmonë një dhe për me, me dërgu dikon në vendin e saktom. Mungesa u refuzë me në të kalume ka ba që rinia mu heshtë që shë përmenda, po diri sa so kem aktivista sinqert për me punu në të mirë, atër kena rini që punojnë. Vetëm rinit vizit do të me atërëgu rrugën mos me lanë rinin me gjithë rrugën në vetë, se po e shpesh herë që... Sa so janë të e të arsimu, ose sa so, e, ndjekin të rajni ku e di, sa so janë e, të interesu me u zhvillu rinia sot të rrë. Po të e flasë, nuk po ndashtë pat me folën të po kena qenë me një projekt ma për të, v, mujtë e mujt kanë qenë trejnime, ju kena afru trejnime në fushën e teknologjisë informative dhe arkitekturës, edhe rinia ka qenë shumë interesuar, në vetëm është problemi që rinia zot më ofru trajnim. Sa i dimë edhe kushtet sa trajnimet po janë bajgit me kosto dhe për një familje, Nëse mu paguaj që... kosto është e rand, po nëse i ofrojmë trajnim me fala të rinia janë shumë interesuar, janë shumë produktive. Besoj që Antigona si kryetar e rinistash ka e pas parasysh edhe këtë gjë që me Me bësh mas me fitu më shteti ku e di qëfar uh, plan e shko, ose qëfar uh, gjona ka ndorë kjo që mën me, me bëti qka për rini që më ofru aty në mundësi me ndjek trajnime që më avancu në njërat ndryshme, po pa pagu papagu kostë të shumë të madhe, se jo se cëli i ka mundësit. Për fatë mirë, jona, tash përveç më më i më thonë me plot të drejtë që branda komunës operojnë me i bështetje shumë të madhe, e, si rini edhe sështë që nuk kemi mundësi. Krej që na duhet është puna dhe ga dishmëria për me punua dhe me pru gjana të rejan të për rinin. Uh, ke mundësi edhe tash është e mira që edhe për mes organizatave të ndryshme mundemi me ju fru mundësi trive uh, për trajnimet ndryshme, qëfar do fushe që ata janë të interesun, do me thonë, uh, te kjo pjesë nuk është fare problem, si do kote fundit që është shumë ma pozitive, më na e trajnimeve. Po, po, e... Vete më shpunën, falë, lionë, vete ma shpunën, fa, Leon, vete ma shpunën po, që edhe institucionit qëndrore, po edhe organizatët dërkomtare na do që se gjitha trajnime, gjitha projektit jenë të mejtë në qëndër Prishtinës edhe periferia për mbetet anësh. Nështë të shfridzua dhe këtë mjetë informacion është mirë që më bëhet thirrje institucione qendrore edhe organizata ndërkombëtare që me thik, me shiku pak ka periferitë, gjithmonë periferit nxjerrin gjëra të mira. Ë edhe kisha dashur më pak edhe mediat për shembull ose rrjetet sociale sa so, a janë shumë profitabile në këtë çështje për rinin që jeton në vendet tjera jo në Prishtinë. A keni për shembull diçka të tillë që keni zhvilluar që rinia ka marr pjesë me në uh, trajnje mësë diqka të caktum për mes uh, online, ose përmes mes shtu për mes internetit diqka. Uh, po, ka mundësia edhe online trajnime ose takime ose qa do qofshin ato, është mundësia për shkak kohës që se cilë është i angazhun me shkollem, me studime, me punë, qa do qofshin ato, është mundësia edhe online. Që qëtësik edhe ma heret për mes organizata ndryshme, ka trajnime që organizohen edhe online. Tash përdu me fol pak edhe për media sociale që veq për mene jona, na jem në gjënrat që i takojmë shekullit teknologjisë, t jo pa tjetër na mundemi me ju shmang, ose fare nuk mundemi me ju shmang medjave sociale. Uh, tash ona pozitive dhe negative e saj, na krejt qka, na nuk mundemi me konkludu nëse janë pozitive, ose kanë veç anë pozitive, kan, ose kanë veç anë negative, për shkak që uh, neve këtë e përcaktojmë bazë këndë vështrimit, uh, prej këndë vështrimit përdorimit të medjave sociale. Dhe me thënë, uh, qysh na i përdorim ato, për qka na i përdorim ato, nëse na vazhdo me përdorim, për trajnime, që përmendë trajnimet online, ligjerojta online, që a do qoshen ato, kjo është profitabile edhe për rini edhe për qëfar do moshe. Po nëse na dojmë vesh me hargju ko, ose me përdor për thjesht për humbje kohë, atëherë që kjo është në ana negative e saj. Kritë këto e vendosin bazë prej këndvështrimit përdorimit të Alveni kishim shtuar. Sa të po, bëj diçka që përmend edhe më herët kët projektin që kemi me një organizatë ku punoj që qe, ka qenë në përkrahet komunës së Skënderit, një njëri për trajnim ka qenë menaxhimi i mediave sociale, qysh më menaxhu media sociale po një kohësisht edhe më përfitu prej tyre. Ka qenë një interesim ku gëgja i madhë në qendrën e rinurë publikët së kënderajt për këtë rejnim. Rinia i kanë mëstu, i kanë marë Ideja jonë si organizat ka qenë që mi aktivizori një në mos mi përdor medjet sociale vetëm për vetëm për me kalu kohën atë fatkisisht edhe me i mi kresh përdor qoftë për qashtje militantizmit politik, fetar, nacionalist po edhe mi përdor për uh, interesat e tyre personale që a kështë a që mm -hmm. rinia e Kosovës nashta nuk ka qenë në ndryshimin e madh të revolucionit francez, as distanca nuk kam shumë më shumë, nuk kam shumë më shumë as në revolucionin për për ndarje tradicore, por rinia e Kosovës duhet të më përgatit për ato që harrale që në revolucionin katërt apo revolucionin teknologjik. Që është bëhet kjo të mëso teknologjinë edhe zbashku me rinin e botës, me ndryshu botën për mes teknologjisë. Antigon, bajto është, besoj, plot zelt. Kisha dashur me u fresku pak me interpretimin e uh, magjepës fantastik të Valës, edhe vazhdojmë prap uh, bisedën ku e lëmë edhe me ju të dy. Gjykime. Do të vim pas nesh fëmijët tan, e fëmijët e fëmijëve tan, dhe ata do të flasin për ne. Ata do të gjykojnë për ne. Breznit veprat i gjykojnë ka thënë një njeri i madh dhe nuk do të na dënojnë, e di, për bejzimet tona, shtërzimet, për gabimet të vogla e të mëdha, për të mbërrimet tona. Pse kush ka faj që prindrit sa lan gati kur gjo, po zvorëve dhe padijes. Kush ka faj që aqko, ersia dhe vetmija, si mrazet e pranverës, kam bytë filizat mu në parë. Do të vim basnesh, fëmijet tanë, e fëmijet e fëmijet e breznit, breznitë, dhe ata të dinë për nejë, se na jam pjella e ditës së re, plot djel e dashni. Do të dinë për ne e di dhe do të kalzojmë për me bindur ni fmijëve të vetë, si kemi nga dhënyu e mbi shekojt, do e vut kalumën në gjonjë. Si kemi ngrit nga hini dhe vjetërsia, qytetet reja, fabrika dhe katunde. Si kemi shkru e kongë, si kemi thurë të regime, tu e bebzua becen edhe gjuhën vetë. Dhe ani që gjithë jemi marrë me gjithë gjo, si me qenë mi eshtra qolak, me pak dje, po me shumë e shumë vullnet. Do të vim bas nesh fëmije ton, e fëmije të fëmijeve ton, dhe do të din për ne, për gjyshat e ty në famshëm, se jeta maj mirë filloi prej nesh, me ne. Dhe nuk do të nga dënoj e di, për bëllbzimet tona, shtërzimet, për gabimet voglat më dha, për të mëvërimet tona, tona, pse kush ka faj që prind një sna lan gati kur gjo, po zvoreve dhe pa dijes. Kush ka faj që aqko, ersia dhe vetmija, si mrazet e pranverës, kam byt filizat mu në farë. Falem dhe vale për interpretimin fantastik si qdo her, ajo valja se di antigon të qfarë menimi kia mon për vetë të knashtë në më shumë me interpretimet e saj, Adon. edhe pëse, pa, ka diskutim, <laughs> kisha me uqutit nëse të s'kishë repliku këtë. Edhe pëse edhe t'jam... Edhe më përshy, dhe... Dhe dhe më pëllqy, mund të më pëllqy. Nuk ka qare me thonë tjetër sen, për ata e ko. Se e din që ka e gjo më nejnë. A mo e di që dhe Antigona shuat për interpretem të bukur, për ata është amë ndër lidhë. Antigona, për e që mojnë menë, sa so shpesh herë këm ponë aktivitete që i ka vëthej që dhe gjithë mën... Jo, sa po... <laughs> e tash, Alben, e... Po ndalidhemi pak te komentet e tua të famshme rreth poezis, Po ka ka interpretu volja shumë bukur e që ty të pëlqen shumë. Poezia që e lexoj Kosovare është poezia gjykimi e poetit Kosovare Sadmekuli. Sa so, për informacion e Sadmekuli është prej poetëve të parë të Kosovës apo i brezit shkrimtarëve të Kosovës edhe që krimtarina ka fillu në vitet e 30 dhe me poezi kryesi shtociale që shpesh herë si pas shumë studiuz dhe janë edhe të shumë të njajshme me poezi e mijenit, me poezi e mjerimit. Por pas luftës të dytë botrora i fillon me botu vejprat e tjera me tematikat e ndryshme poezia që u lezu para prakesh mundet më interpretu në dy konde, në kondin tekstual dhe në kondin kontekstual. Kur flasë në kondin tekstual është që përshëndrojmë me tekstin, kur së në kondin kontekstual përshëndrojmë në rëthana që u shkru poezia. Kur këthejmë të kondi tekstual e reshojmë që është një poezi e cila para qëtë, konfliktin, atë konfliktin që e qënë primordial të njerëzimit, luftën mes brezave, brezit e vjetrë dhe brezit e ri, i së lu shfaq ma shumë në kohën e modernizmit, ku rinja gjithmonë mund thëtë dhëtë më shkatru, e kalume për mund e ardhme. Por nëse shohim kondin, kondeksale shohim diska tjetër që nga del një, një rëthon komplet tjetër dhe një, poj, një vargi poezis në dashtaja hub komplet, kuptimin estetik të poezis edhe bën poezis, politikë dhe manifest politik, kur thojmë një mi pjell e dritës të rej. Dritë të rej për ndryshë që uatë komunizmi, i cili ka si fatkesit më dhajë në, në popull. Kur përmendëm rastin konkret për rini në revolucionët të më dhajë, në gjithmonë përmendëm që rinija ka pas rëllë pozitiv në, në shësni, por në do të me kujt, kujto që shpesherinia u fajtore e gjona të kësia që ka ndodhë në Shqisni, rastin konkrete kemi pjesë e madhe e rini se përkrajnë komunizmin, qofë në Shqipnia, po qofë në Kosovë, konkretisht në rajonit saktonë, së përse kemi rajonit që rinija ka qenë anta komuniste, më randa Kosovës, por në Shqipnin totalisht të se ka qenë pro-komuniste, edhe ka si olë dame që shien edhe në ditët e sotme. Në Shqipni e kemi një rini e cila bënë që një shtet ashtë një kam që është ka qenë Shqipnia me jetu për 50 vjetë pazat. Pse themi për këto se pas revolucioni që kanë do të kinë, revolucioni kulturori kines, rinja Shqipnis marë një iniciativë që mu shkatru të imë pëjtë vetar, edhe mu, mu shkatru feja në të nësi, dhe Shqipnia për nga të gjithë më shekulli edhe është rastin unik në botë, është shteti vetëm atë e estë në botë, ku nuk ndalohen vetëm fejtë, por ndalohet edhe besimin e zatë. Këthej me apek të poezia, e sa të me kulit ju falen dhe një farformë, se ka bestu që do të bëhet mirë. Më vunë poezit e ti tarsh me ti e shumë që ka një e ka një pëndim për ato që i ka shkuat që ka besu vërbërish në diska të tjilë. Por, është e kejë që kërë në ditë cëtë me mbejtjet komuniste, mundohës më në shkatroa leancët dhe më dhajë me shtetet që në kanë cilë dirin, shkohu të e përkra një tezë komuniste dhe një tezë e cila na kalon gjithmon ka me gjithmonë mrapa. Kjo është e keqja. Po, me kulin Alben me u ndi i zgjenin me vargjet e tij. Po vetëm rrethonat historike të cilat kanë ndodhur pas se na është ky i mjaltit që e kanë çuit komunistët me Bashkim Vllaznimit u kanë shumë i mirë në tendencën e tyne, po ma vonë u shpërfaqe vërtet e komunizmit edhe e vërtetë e bashkim vlaznimit tek pas vitit vini me nacionalitetin të po flas për pjesën më të madhe të Kosovës sepse ne si rajon Drenica i kemi prej vitit 1945 që ka ndodhur masakra e Drenicës ku janë vrarë mbi 10000 vjet apo edhe që ka ndodhur masakra e Varrit ku pjesa dërmuese të masakruar kanë qenë nga Drenica por pjesë tjera kanë kuptuar shumë avon keqen e komunizmit Antikona kishë të nështë një që shturës interpretimit të poezisë së Valës dhe kështu në përgjithësi. Ë uh, Kreqja më thon është më përgëzu Valën për interpretimin e mrekullueshëm, edhe pse Albini tha shumë e nuk la kur për me shtu kështu që ankesë ke kjo vështë nëjse <laughs> po me thonë që po folë shumë <laughs> dhe dhe po më, më dhe s'pojlën rren edhe s'pojlën rren Uh, Antigon të njësë për i faktit që uh, gjeni femnore dhe gjenia femnore në dërsheko jeshtë ashtu pak në shta e o gjenia që ka dit me o muhu e drejta në shumë pika. Uh, Kisho me ndërlidh pak e, menimet e juja e, rinia edhe të më thanë rinia dhe gjenia më përgjësi sa so, rinia jonë sa so, e tonis për, domethënë, të, të bazuar në gjinisë sa so, ka të drejta, sa so, inkuadrohet edhe femna, Se faktikisht na prej veçlis, veç filloi me ose me, me të shkel të drejta oh. Dhe ose me u inkuadru dikun. Uh, e vërtetë është ona, uh, sa i përket barazisë gjinore, më thon, ëh uh, Unë gjithmonë me nëjë që ndryshimi fillon vetë vete, panvarsisht moshës, ose në gjitha grupë mosha, dhe me thënë, gëtë rasë konkretisht rinia, Uh, ndryshimi fillon vetë vete gjithmon të bazun ato që na mënu me mendu, me vepru, me fol, uh, me botë që ka do të qoftë, lërshëm dheri momentin që nuk i cënojnë a e tjetrit, pa mërësisht gjinis, ose pa mërësisht do aspekti tjetër. Edhe në këtë rrasë është, është fatë shumë i madhë që ka ndryshu shumë gjonat, në ashtë a prej vitot më hashme, ka ndryshu të e për shumë edhe uh, inkuadrimi i femrave që ka qenë problematik shumë e madhe më ma herët, tash është shumë më i madh. Numri shef numrat të mad, femra, të femra u mor. Do të them po dominon bota femrore. Po vetë fakti që antikon ashtu thejse e njerinia një Skënderit. <laughs> Do të them tash... shumë kjo po inkuadron vajzat më shumë. <laughs> Që tja po, delat. pak po. <laughs> po, <laughs> shumica e rinisë dhe aktivistat e rinisë janë vajzat. Apo nëse vajzat e kanë vullnetin më të madh dorën në zemër. Se djemt jo çdo herë ë kanë atë vullnetin me edhe atë takatin me humor me plot gjona që famrat kanë kanë me humor, çish për moshës të, të hershme. Famrat janë shumë kanë më shumë vullnet edhe nuk po guxoj me i kritiku tash më shkoj se kur të kritikoj <laughs> po, që të bësh lirë. Po vet faktë, vet faktë, që <laughs> femra është vet sakrifica dhe jo ngajshme me sakrifiku për një tarmë më të mirë. Uh, jo, në është fati madhë që uh, fam po dominojnë, edhe të aktivitetet e onë ku na operojnë vazhdimisht, do është numër maj madhë e fam ratë se soj me ashkujve, edhe pse nuk po du me, me i kritiku të ashkujt, po është fakt, është fakt që ose i përtojnë ma shumë, ose ku e di, ku është, ose e shojnë ashtë apakat konkurencën të ashtë e famë, ratë me gjithë respektin Albin. Po... <laughs> Bien keq <catch>, Albin. <laughs> <laughs> po, është shumë mirë. Uh, është shumë a letë dhe për shambullë për mu si u thejtë e rinisë në këtë rastë, në komunën tonë është shumë e letë për dere so, Uh, nuk kam nevojë me bën ashta aktivitete për me nxit famrat për me ardh. Por deri sa so, ka shumë gatishmëri edhe na kreçka mua me bë aktivitete është mirë në përbashk gjitha dy gjinive. Kështu që nuk është diçka që mund ngante na. Po më në përgjithësi në Kosovën uh, ka ndryshuar shumë prej më herët. Do të thon tash i kena fem në, në në stoj serial në në Shoqni. Vetëm do ndoshta të uh, popullit me me krijuar bindjen që me votuar dhe fem në kur të kur kur të shkoha për me votu dhe me qitë në vend dhe odhë hejse, jo. Që... Edhepse ja, si shambullë Kosova, këna jena shumë para shtetjeve të rajonit për këtë aspekt, po prapse prap dohet edhe me ditë kanë me qitë në kry. Unë e mena që edhe të unisë prej vetës edhe se si të famër që uh, kryani karjerë të sukceshme ose karjerën karjerën e saj e ka për plët, aktivitete, punë, shkollim me gjitha gjëra të mira, ajo është shembull për gjitha femrat e tjera që mos më nejt pasive, domethënë me kriju të ardhmën e vet që uh, mos më vuar për jashtëkujt. Me uvo shembull fakt, edhe jo për kët është ai shembull që mirë bleta punëtore. Po, pa dëshirë. Në edhe bleta, fakt bleta femën është ajo që e prodhon mjaltin edhe i bën uh, krita sakrificën. Vërtet. Me keqardhi, Albin. uh, <laughs> Dicka rreth rinis, rreth asaj që ka ju kishit me kishilu uh, rinin që neve në ndjekon, që oftë Albinim në përvojat e veta dhe në fushat e veta, që oftë janë të gonë, uh, ti të ashtë i ajo flakadoni nëse mu i me thonë në, në rrugën e, e rinis, për aqë kosa ti ki me ka në kryet të tyne, që ka kishit me, me ju së gjëru, që ka kishit me i kshilu rinin? Uh, që me ju marë shembol dhe me ju marë për bas fjallë të juja? Uh, ishë kongë këshilla për hershme që ndashtë në emisionet e, e kalon më këmë dhonë është që me besun vetë dhe me mësun diqka. Po para se me kalu të rinia, kësha bo apel të institucionit që të arsimi kërë flasim, më ndryshu disa gjana se kove të fundit e shohë me, me ndryshime që ka ndodhën kërikull, ana sociale kanë mbejtë shumë anash lanë sociale kanë bëjt anësh edhe janë të u kriju njerëzit rabate dhe ashtu të u lanë anësh ajo pjesa kryesore, ajo që i banë revolucionet qëqnore dhe që i banë gjanat e mjera për popullë. O është mirë me banë një, një balancë me së të dyjavë, po këthejna par, para prakisht që në sistemet e kalionë, në sistemet moniste, u përshendru shumë pjesa sociale u lanë anësh pjesa teknologjike, pjesa e natyres, po kemi pa po që nuk ka funksionu, po jemi të pa po që edhe ta shke pjesë nuk është të funksionu. Atër të kryojnë a njeri unë njeri dhe ju njeri unë rabat. Shumë e fort kjo. Antigon të si prise e, e, asoj që ka je, që ka kishë me thonë për rinin? Uh, unë kisha me kërku prej krejt rinis, uh, që për hirtë asoj që na jemë gjenerat e prendve invalid veteran dëshmorë, mos më nëllë, mos me po mundësine vetë me jashtë këti vendi, na kemi mundësi shumë branda vendit me punu, për deri sa nëse shofim që nuk ka mundësina, bashkaresh kemi me i kryu mundësit e botës këto edhe mos me lonë këtë vend. Elben, kjo ke pak prejkë, se e boni një fondë, ashtu pak... Prejkë, po që është vullën, qëtë... dhe është kejtë më abejti që banu dhe rritë. Atëheru, nësë për me full ma shumë, po e përmbyllim me kaqë, për me vazhdo edhe me Uh, gjona të tjera me i me i diskutua dhe prapa kamerave. Më ishtë të të dashur, uh, ju kërkujmë djesë nëse ju jo kemi lodhë, falem derit për dorimin, uh, unë e falem drajan të igonën për zëmërsesh që ndau uh, këto informatat të bukur, këtë përvojët sajtë bukur me neve, Albin, falem drajan dhe ty që për herin, kështu nga dishmëri me komendet të tua, bombastike, për ata që e morin vesh, Albini i ka lafet me dy teha, Për ata që e morin vesh. Uh, Mishtë e mi të tashu, këtu kësha dasht me e përmbyllë këtë podcast, kështu që dheri në jovën e ardhshme, bashmiru të kofshim.